Do të vazhdojmë pothuajse të njëjtën linjë diskutimi që patëm me deputetin e Partisë Demokratike me zotin Luan Baçi, por kësaj here duke komentuar nga ana e majorancës. Kreu i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi e ka quajtur thjesht një dialog në Komisionin e Ligjeve dhe jo marrëveshje me opozitën, normalitetin e ditëve të fundit, por sidoqoftë zoti Xhemal Qefalia, deputeti i Partisë Socialiste, do të na shpjegojë diçka më shumë. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Pse jo marrëveshje, por dialog në një kohë që dialogu mungonte prej 5 muajsh, pavarësisht se nga ana e opozitës bëhej një farë presioni që të pranoheshin kërkesat e tyre, të cilat duket se gjetën dritën jeshile vetëm në pranverë, zoti Qefalia? Sepse Partia Demokratike ose pjesa e opozitës, nëse mund ndahet, çu është çik problem për ta ndarë midis partisë me vul apo partisë pa vul. Tani e keni zgjidhur problemin se i njohët në fund. Nuk besoj se kemi njohur, sepse ato i ka njohur, ato janë votuar nga elektorati i tyre dhe janë aty për shkak të atyre që janë votuar dhe duhet kryer rolin dhe misionin e tyre, rol të cilën nuk e kanë kryer, duke filluar nga muaji shtator, tetor, tetor ishte seanca e parë kur që në këtë kënd vështrim vazhdoi ides që ka shprehur me drejtë dhe kryetari jon i grupit që nuk është se ka pasur një marrëveshje, por ka pasur një saktësim nga ana e tyre që më së fundi e panë që asgjë nuk sjell rruga e dhunës, rruga e braktisjes, rruga e tymnajës, rruga e barikadave apo rruga e goditjes gardisve, por ju kthyen normalitetin në parlament për të kryer rolin dhe misionin që ka deputeti për të cilët janë votuar. Dhe asgjë nuk ka ndryshuar në këndvështrimin e Partisë Socialiste, në qëndrimin e saj, ne kemi ftuar dherë pas here, edhe në komisione, por edhe në kuvend, që të ulen, të dialogojnë, të diskutojnë për çështje për ta pasur një parlament funksional. Gjë për cilën funksional ka qenë, normal se funksional ju ligjet i keni votuar. Them funksional se për hir të vërtetës parlamenti ka nevojë dhe për opozitë, dhe për mendim të kundërt. Nuk ka nevojë parlamenti për të vendosur barikada apo për të goditur gardist, apo kush kryen rolin për të fshehur flakadan në çanta apo në xhepa apo në forma të tjera. Këto janë gjëra të cilët më së fundi ato e kanë kuptuar që nuk është kjo rruga dhe ne jemi të dëruar që të progresojmë, të ecim në ritmin e atyre angazhimeve që kemi marrë ndaj qytetarëve. Ne nuk mund ta stopojmë jetën parlamentare edhe kur ato e braktisën, ne vazhduam atë dhe kur ato janë shmangur, kështu që besoj që nuk është ka të bëjë me një marrëveshje kjo. Në kohën kur zoti Taulant Balla, sot ministri i Brendshëm, ishte kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, tregonte që nuk do të pranohet asnjë lloj dokumenti ose kërkese që mban firmën e ish-kryeministrit Sali Berisha, deputet i Kuvendit të Shqipërisë, sepse është në ngrata. Ndërkohë te komisionet e përmban, ku është firma e zotit? Te komisionet e timore që keni pranuar mes deputetëve që kanë firmosur është edhe zoti Berisha. Pse ndodhi tani ky kthim mbrapa në qendrimin tuaj, zoti Qefalia? Tani ta lejmë zotin Berisha të merret me ato probleme të ti që ka me drejtsinë. Nuk po e ndalojmë të vazhdojmë, të ecim përpara. Ne kemi hartuar tashmë prej kohësh, ka qenë në objektivat e kësaj majorance, po pse jo edhe të opozitës, dakordsinë e opozitës për të ndryshuar ligjin mbi komisionet hetimore, sepse besi nuk ka qenë qëllimi finali i tyre për të krijuar komisione hetimore. Se nuk mund të krijosh 10 komisione hetimore brenda një kohë të shkurtur, kur i bie nga 20 veta, 15-20 veta, i bie parlamentit këtë 300 veta, si pas asaj llogarie. Është diskutuar që objekti i komisionit hetimor të jetë në përputhje me kushtetutën, dhe këtë kemi bërë ne. Nuk kemi ndryshuar, nuk kemi krijuar një super komision mbi organet e drejtësisë. Kemi krijuar dhe i kemi thënë, ajde paraqituni në komisione, në kuvend, me objekt përcaktuar që të jetë në përputhje me legjislacionin Shqipëri në vend. Dhe kjo ka ndodhur. Po çfarë i mungonte kërkesave që kanë bërë më parë? Po sepse në kërkesat paraprake ato krijonin në objektin e tyre për ta krijuar mbi organet e drejtësisë, për ta krijuar një super komision mbi të gjitha organet tjera, ndërkohë që parlamenti nuk e ka këtë mision. Qëllimi i komisioneve hetimore është vërtet të hetojë rreth një problematike të caktuar. Por në finale, ky komision hetimor që krijohet shërben
si objekt për të përmisuar qeverisjen e vendit duke ndërhyrë dhe me drafte ligjore të tjera. Pra, dhe duke u bërë në mënyrë anonime. Po duke u bërë në mënyrë anonime, po kuptimin që do të ketë më mundësi të dëgjojnë dëshmitarët, do të jenë disi më të ndryshuar. Duke u bërë, ajo është një draft dhe një ligj shumë bashkohor i marr madje edhe nga shtete shumë më të zhvilluara se Shqipëria dhe nuk ja nga kryesisht nga ligji gjerman është marr ky draft dhe është përshtatur në kurset e Shqipërisë. Ne nuk mund të krijojmë një komision hetimor i cili themi ndërkohë që drejtësia po merret me këtë çështje e ka marrë të pandehur, ne krijojmë një komision për të hetuar dhe mbi drejtësinë. Po ju po e bëni mbi drejtësinë ne kemi që i keni bërë konvencione me shëndetësinë, pak i mbylli hetimet për stabilizimin. Mbi drejtësinë ne kemi ndërmarrë një reformë që në vitin 2016 kur kemi ndërmarrë një reformë mbi sistemin e drejtësisë. Ta lëmë drejtësinë të bëjë rolin e vet, ta lëmë parlamentin të kryejë misionin e vet, qeveria punën e vet. Misioni i parlamentit është ta monitoroj punën e qeverisë. Dhe këtë gjë ta bëj, por në përputhje me ligjin, jo në përputhje me dëshirat dhe aspiratat që ka një opozitë e cila zdiku është për vete. Ju keni pranuar konvencionet në shëndetësi si komision të kërkuar nga opozita, ndërkohë për sterilizimin u mbyllën hetimet dhe Ilir Beçaj, siç në kronikën e ndoqëm para se të futeshim më shtmarr ose është zyrtarisht i pandehur pra nga spak për shpërdorimin e tyre. Pra ka një duplifikim po themi të këtij kësaj çështje. Nuk është qëllimi i komisionit. Komision për nuk është qëllimi i komisionit të hetimor për të penalizuar individ, qoftë zoti Beqa apo qoftë të tjerë. Nuk është qëllimi për të ndihmuar prokurorinë. Prokuroria, çfarë mendoni ju, që nuk i ka të gjitha resurset e veta apo potencialin e njerëzve të teknikës për ta kryer detyrën, mendoni se do e bëj komisioni? Jo, komisioni hedh dritë mbi ato probleme të cilët kanë nevojë për të ndërhyrë dhe në kuadrin ligjor, që gjërat të kësaj natyre të mos përsëriten. Nuk ka komisioni të hetoj me qenë se ka hetuar prokuroria. Me qenë se ka hetuar prokuroria, ne nuk do futemi në ato çështje tek individi, do jemi tek fenomeni, tek problematika dhe kjo do jetë fokusi i komisionëve hetimore. Zoti Qefalia, si antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, amnistia penale kalon në këtë seancë, këtë të njëjtën në kuvend? Pra, unë shpresoj besi se kemi qenë edhe herë tjera dhe kemi diskutuar këtë gjë, shpresoj që të kalojë në këtë seancë. Tani, shikojmë të opozita që ka veprime tani në është mërzitur, pjesa tjetër është knaqur kjo pjesë. Këtu nuk bëhet fjalë për punë pjesës, këtu flitet për 750 sa të dënuar, të cilët do i bashkangjiten familjeve të tyre. Dhe nuk bëhet fjalë. Ne shpresojmë që kjo dakordësi të jetë, dhe akuzat e hedhura që këto po lërojnë dhe kanë ndryshuar një nen që të lërojnë ato individ të cilët janë gjykuar nga gjykata e krimeve kundër korrupsionit, dhe krimit organizuar, dhe kjo gjë ka rënë, nuk na kanë bërë ndonjë emër prezente, ka kaluar kaq kohë. Cili është individi që e pas kemi maskuar ne në këtë formë që të ditë ka ky individ dhe të përfitojë. Ktu flitet për vepra penale, nuk flitet për individ. Do më thënë amnistohet. Në rastin konkret, ju uleshe dënimi dheri në një vit. Por nuk është se Partia Socialiste kanë programin e saj që të bëjë amnistin edhe po se bërje rasi qeveri. Jo, kjo është një akt human, njerëzor, që kjo mazhorancë tregon edhe këtyre ndaj këtyre individve. E qartë. Sepse nuk kemi të bëjmë vetëm me 600 të burgosur të cilët mund të kenë një vit, 6 muaj, 3 muaj. Tu kemi të bëjmë edhe me 600 ose 700 sa janë të burgosur, familje të tjera të cilët të ndjekin nga pas këto. Pra është një akt human, pavarësisht të veprimit që është bërë, një krim ose një vepër penale që është të gabosh është njerëzore, ama të falish është hyjnore, është diçka si sublime, diçka. Po në qoftë se e kanë kundërshtuar për kaq kohë dhe votojnë në seancën e kësaj të njëjtë, do të thotë që me opozitën ka padur një farë dakordësie, një farë bashkëpunimi, një farë ne përtej panelave, domethënë ngjyrimit politik që kemi dhe kontradiktave që kemi se si e shikojmë mënyrën se si realizohet programi, ne jemi në kontakt edhe me kolegët tanë të opozitës, pavarësisht se çfarë partie janë. Ato janë të dakordsuar, por i ka mbajtur tjetër kush peng për të mos votuar, për të sjellë rrëmuj, për të bërë tymnaj. Kush i ka mbajtur? Dihet tashmë arsye se kush i ka mbajtur. Ato kanë kërkuar dhe sot e kësaj dite ende vazhdojnë të mshojnë kësaj gjë që me qenë se ne ulëm në dialog, ne na njohin si parti dhe nuk njohin atë tjetrin. Do më thëmë, e kanë kërkuar një gjë që atë e vendosë në fund fare se kush do të ketë siglën dhe vullën.
I ta ketë deri në këtë moment gjukata. Nuk është se keni njohur shumë si në rastin e gjukatës. Duhet ta njohin gjukatën. Në komisionin për reformën zgjedhore që njohet Ali Bejan që e propozuan sa deputet. Po sepse kemi të bëjmë jo 43 siç ndodhi. Kemi të bëjmë me një komision besi me një komision bipartizan dhe bipartizan rreth fjalës partizan brenda është partia, domethënë subjekti partiak pra që ka sjell. Tani të vim vërtall ne të ndrojmë vendet në Enkeledit me Bylyk Bashin, domethënë këto janë nonsens. Ndërkohë që predispozita e kryetarit ton të komision bashkëkryetarit ka qenë që nuk do ketë në asnjë rast vendosjen e vetos. Do jetë disponibël dhe fleksibël edhe ndaj antarëve tjerë të komisionit. Por ato kanë kërkuar këtë gjë që ende se kanë gjetur dhe kërkojnë ta gjejnë tek Lindita Nikola, ndërkohë që duhet drejtësia dhe organet e gjykatës ta vendosin. Çfarë do të ndodhë me nën komisionin që me shumë gjasa mund të hyjë në fuqi pasi të përfundojë afati i komisionit për reformën zgjedhore që është mos gaboj 21 apo 22 marsi, përderisa deri në këtë pikë palët e kanë pothuajse të pamundur të dalin me një produkt përbashkët të qeveria. Unë mendoj se kjo gjë është një gjë shumë pozitive që është një komision i ligjeve i cili vepron në mënyrë permanente, në mënyrë të pandalshme. Nuk ka afat kohor, siç ka komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore që ka një afat 3 muaj, 4 muaj, 6 muaj. Komisioni i ligjeve është një komision i cili do është në punë të përditshme dhe krijimi i këtyre nën komisioneve i shërben edhe përmjaft ligje të tjera të cilët kërkojnë dhe janë në interes të Shqipërisë. Në interes të integrimit europian. Dhe kjo do jetë në interes që më së fundi të ketë deputet që e duan Shqipërinë që tjetë në bashkimin europian dhe të votojnë ligjet të cilët janë domosdoshmërisht për të votuar. Mirë ligjet që ka kjo mazhorancë, sepse i çon në përputhje me programin e saj, duhet të votojnë kundër dhe nuk presim ne që të na japin vota, pasi e kemi shumicën e votave vet, por ligjet të cilët kanë bënë me integrimin e Shqipërisë, ligjet të cilët janë në favor të Shqipërisë, ligjet të cilët i japin autoritetin dhe rolin Shqipërisë ashtu siç i japin në samite apo në takimet e pasueshme që vijnë përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian, por edhe sekretari i shtetit, sekretari amerikan i shtetit. Po. Tregojnë për fleksibilitet, për ndjeshmëri që këto në komisione të miratojnë këto ligje, ose ka marrëveshje dy palësh. Është një marrëveshje që është diskutuar dhe një ligj që ka kthyer presidenti që ka të bëjë lidhur me shtetasit kosovar, të cilët nuk kanë pse të japin provim abetare për të marrë shtetësinë. Pra janë gjëra të cilët në fund fare ju thoni kalojnë në interesin kombëtar, në interesin kombëtar dhe këtu duhet bëhemi të gjithë solidar, të gjithë bashkë për te fanelës, ta heqim fanelën roz apo si e quajnë ato kanë qeft na konsiderojnë mavi, nuk para apo panelën kur ishit në opozitë shpesh, fanelën kombëtare. Kur ishit në opozitë shpesh, nuk është se vishnin të fanelën kombëtare. Jo, ne kemi veshur, madje ka pasur një dakordsi nga drejtuesi jon politik, zoti Rama, që për ligjet të cilët kanë bëj në interes kombëtar, ne kemi, ju kujtohet, besoj, ne pas një incidenti shumë të rëndë që ndodhi në Gërdec, ne për antarësimin e NATO-s u bëm bashkë. Dakor, po më kujtohen edhe tre ligjet e famshme që kishin bënë me integrimin që zgjatën disa muaj. Janë ato penalisi, që ne i kemi realizuar nuk, më pas, sepse u thonim hapni kutit dhe të numërojmë rezultatin. Ndërkohë që sot kushdo dhe një subjekt politik i cili ka marrë pjesë në zgjedhje me një kërkesë të thjeshtë pranë komisionit qendror e japin kutit. Zoti Qevalia, pse nuk e keni marrë votat e Partisë Social-Demokrate në disa projekte ligjet fundi që janë votuar vetëm me votat tuaja, në rastin e marrëveshjes me Italinë dhe me edhe ne kur i kemi fituar zgjedhjet dhe kur kemi dalë në zgjedhjet e 2021 kemi dalë si Parti Socialiste dhe nuk kemi pasur alat dhe koalicion me asnjë parti politike. Dhe i kemi të gjitha votat. Votat kanë dhënë, por janë dakord që ne kemi votat, ne jemi votuar me 74 deputet. U kanë dhënë pro në gjitha projektet e tjera. Do të thotë që po si s'na i dhan pro. A ju kujtohet që na i dhan pro tani dhe PDU-ja apo jo? Nëse deputetet vendosin që duhet votojnë pro kësaj mazhorance për çështje të tilla, deputetëve të PSD-s me ato të PDU-s televizia apo jo? Nuk ka asnjë lloj 3 për 3 diçka. Nuk ka absolutisht nuk ka asnjë lloj, domethën diçka që të fshehet rreth kësaj gjëje, asnjë lloj, është një diçka normale kur deputeti vendos që ky ligj është i favorshëm dhe është në interes kombëtar, siç votuan deputetët e PDU-s. Do e është më se normale. Mund votojnë edhe këto të PSD sërisht, mund votojnë edhe këto të PDS.
Sërisht, sepse ne na akuzojnë të bëhemi njëherë palë me Ramën, njëherë palë me Berishën, njëherë palë me Pashën. Çështja e votave në Shqipëri nuk është kaq rastësore sa thoni ju, po si të thotë. Çështja e votimeve të projektiveve të ndryshme në Kuvendin e Shqipërisë nuk është kaq rastësore sa thoni ju. Ne kemi majorancë. Votojnë se duan, nuk votojnë se nuk duan. Ne kemi majorancë dhe nuk bëjmë kompromis me ato programe dhe ato që jemi votuar në 2021-in. E qartë. Çfarë diskutuat sot në mbledhjen e grupit parlamentar për te çështjeve që kanë bënë me opozitën, diçka tjetër që po themi shpëtoi syrin e. Shikoj, ajo është një mbledhje e brendshme e grupit, është një mbledhje rutinë që bëhet çdo javë. Është një mbledhje kur diskutohen problemet e javës që kanë kaluar, domethënë si ka vajtur mbarvajtja që për fat të keq parlamenti ishte katandisur ashtu siç ishte katandisur, dhe cilat janë rendi i ditës për javën vazhdim. U diskutua rendi ditës, diskutuan kryetarët e komisioneve, diskutuan deputet për çështje të caktuara dhe vazhdojnë në normalitet. Sot, për fat të mirë, shpresoj që ky fat i mirë të jetë në vijushmëri, u zhvilluan dy komisione paktën ku unë mora pjesë, dy komisione fizikisht, kur i pam deputetët e opozitës të cilët u ulën atje, votuan edhe për çështje një ligj i cili kishte të bëjë me një marrëveshje me Kosovën, dhe është një gjë më së normale, nuk është ndonjë gjë e veçantë. Po kështu edhe në komisionin e sigurisë, kuptohet që nuk morën votat 100%, se nuk ka kuptim që të kishim dhe votat e opozitës. E qartë. Ndalemi pak tek asambleja e Gjirit të Lalzit, edhe aty pati një vëmendje të mediave rreth asaj se çfarë u diskutua, teksa janë të shpeshta këto asamblete, janë bërë disa gjatë javëve të fundit të mbajtura dhe ku ka folur edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, madje në njërin prej tyre ju jeni deputeti i qarkut të Tiranës, një kolegët na kanë treguar që ka patur kritika edhe për bashkinë e Kavajës, të humbur nga ana e socialistëve, pavarësisht se e keni patur të sigurt që do e fitoni. Cili është qëllimi i këtyre asambleve kaq të shpeshta që aktivizohen në prag fushatash ashtu si Cefalia? Partia Socialiste është një makineri e cila nuk ndal asnjëherë motorët e saj. E them këtë sepse mënyra se si qaset problemet lidhur me vretjet, sugjerimet të cilët bëjnë pjesa e strukturave të partisë, po jo vetëm, edhe individ të veçantë në kontakte që kanë deputetët, shërbejnë tek Partia Socialiste për të ndrequr qeverisjen, qoftë vendore, qoftë edhe qendrore. Dhe fakti që ne fituam në 14 maj ishte produkti kësaj pune dhe këtij ekipi, kësaj force politike, e cila nuk pushon asnjëherë, nuk e ka partinë vetëm thjesht elektorale, që e përdor vetëm thjesht kur ka zgjedhje. Aty ka mendime, ka vlerësime, ka kundërshti, të cilët vinë që nga organizata bazë, organizata më e vogël e cila është ajo tek qendra e votimit dhe shkojnë deri tek kryesia e Partisë Socialiste. Pra janë në taktikat që secila parti bën brenda shtëpisë së saj. Dhe ndoshta kjo i ka xhelozuar pak opozitën, sepse ne kemi pasur një numër rekord të antarësimesh. Tashmë shifra nuk është më sekret, janë gati 30.000 antarësime të reja dhe ne shpresojmë që ky numër të rritet ende. Dhe nuk është thjesht për të marrë një test partie. Në fakt, kundërshtarët u thonë që janë në antarësime, sepse janë një pjesa e tyre që edhe kanë qenë më përpara të angazhuar, po dalin sa për të... Jo, ne një gjë që t'jemi të sakt, sepse në ndjekin edhe socialist, por edhe demokrat. Po. Në listat të antarësis Partisë Socialiste, ka individ të cilët janë prej vitesh që militojnë në këtë Partinë Socialiste. Dhe ne, udhëzimi që është dhënë edhe nga kryesia e Partisë Socialiste, po edhe nga sekretari i përgjithshëm, është që këto individ nuk do përjashtohen, pavarësisht eficiencës së tyre, aktivitetit të tyre që kanë. Janë apo jo aktiv në kontributin të aktivitetit. Po ndërkohë, prurja një fluksi me kontingjent të ri dhe kryesisht të ri dhe gra, e bën organizatën e Partisë Socialiste një organizatë më dinamike, një organizatë e cila mos konsiderohet në individin që mori testën dhe u bë antar partie. Po u put të kjo strukturë e Partisë Socialiste duke sjellë mendim dhe duke bërë që kjo parti edhe në mendim dhe në organizim të ketë një shtytje me te, që në fund fare fitoria e Partisë Socialiste në 2025-ën të jetë jo vetëm një garanci, por të jetë një mundësi që Shqipëria të jetë një vend antar i Bashkimit Evropian. Vizioni i Shqipërisë për Shqipërinë 2030 është një mundësi reale dhe kjo u konkretizua qoftë me numrin e madh turistëve, po qoftë edhe mundësitë reale që kanë tashmë qytetarët shqiptarë
për të qenë, pse jo, një mundësi reale për të zhvilluar bizneset e tyre me projekt ligjet që ne po miratojmë vazhdimisht. Për te i faktit se zgjedhjet për 14 majin prapo bojnë gati një vit, zgjedhjet e përbashkit, po ne me që e patëm të mbiseden nga asambleja ku është diskutuar, duhet ketë një përgjegjës për bashkinë e Kavajës, zoti Qefalia? Absolutisht, nuk është, natyrisht që ka përgjegjësi se cila organizata, cila nuk e ka kryer rolin e vetë, por në nuk është të thënë që të pretendojmë që ti fitojmë 100%, se kështu do kishim 120 deputet. Po ka dhe një gjë, sepse media dhe ju gazetarët kërkoni që të ketë linçime, të ketë koka të prera, të ketë... Këta janë gjëra që diskutohen brenda organizim, por nuk është se është përjashtuar dikush nga partia tani, se nuk të kthehemi në diktaturë. Ka gjëra të cilët duhet të ishin bërë më mirë edhe në Kavaj, duhet të ishin bërë më mirë edhe në shumë zona tjera, si që bënë shumë mirë në Shkodër, si që bënë shumë mirë në Kamës, si që bënë shumë mirë në bastionet. Do më thënë, në këtë gjë shikohet një, ka një diversitet të mendimi, një mundësi, punësimi dhe një angazhim të secilit në produktin në final që arrin. E qartë, duhet të ndalem pak të çështja që ka të bëj me këto prurjet e reja. Ky fluks prurjesh mund të arritë të shkojë deri tek listat e deputetëve, kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste në vitin 2025, duke rrezikuar në një farë mënyrë ju deputetët tradicional të Partisë Socialiste, zoti Qefalia? Po pse jo? Kjo është një gjë shumë pozitive, nëse do të vinte keq për shkakun nëse nuk keni në listë sigurt, sepse në vendin tuaj duhet vini kush është. Pse do më vinte keq nëse unë do shikoja që një individ ka edhe reputacionin, ka dhe angazhimin, ka dhe predispozitën, është më aktiv? Pse do më vinte keq? Rotacioni njihet në të gjitha partitë politike, nuk është të thënë që njerëzit e kanë marrë me tapi dhe do dërzojnë mandatin me tapi. Por në qofë se një individ do vinte dhe do kishte reputacionin, do ishte kaq fleksibël, kaq i ndjeshëm me qytetarët për t'ju përgjigjur në çdo kohë, për të sjellë problemet nga baza, për t'i çuar në sallën e parlamentit apo për të ndikuar në zgjedhjet e tyre, pse jo? Nuk ka asnjë lloj problemi. Ne duhet të bëjë edhe një pyetje të fundit, sërish e kam me keqardhin në kuptimin tuaj si politikan dhe si deputet. Disa prej lajmeve që kemi patur ditën e sotme kanë të bëjnë me ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa, i cili merret i pandehur nga SPAK me akuzën e shpërdorimit të detyrës, ish-prefektja e Fierit, e cila ka qenë në SPAK sepse dha akuzohet për shkeljet barazisë në tendera kur ishte kryebashkiaku i Patosit, dhe kryebashkiaku i Livohovës që merret i pandehur akuzohet se ka lejuar kultivimin e kanabisit kur ishte shef krimesh, përtej një sër deputetësh deri në nivel zëvendës kryeministri që janë po themi nën hetim nga SPAK ose kanë qenë nën hetim nga SPAK për çështje të ndryshme, gjithmonë duke e respektuar prezumimin e pafajësisë derisa të ketë një mendim të formës prerë. Pak e gjatë pyetja, po ju vjen keq që kolegët tuaj përballen me këto situata, zoti Qefalia? Normalisht ne kemi pranuar që në krye të herës kur miratuam reformën drejtësi, që në të tilla raste përballë ligjit do jenë të gjithë të barabartë. Dhe kjo gjë po konkretizohet dhe tani, nuk ka ndodhur kur që individ të cilët i përkasin spektrit politik i cili është në pushtet të ndëshkohen. Kështu që në këtë aspekt, natyrisht në anën njerëzore ndjen keqardhje, sepse ke punuar me një pjesë me to dhe nuk është se ndjehet mirë. Po unë shpresoj që në përfundim të procesit atëherë mund të arrim në një konkluzion tillë, nëse gjykata e apelit, pra që merr formën e prerë, vendimi i formës prerë do të shpallte ato të akuzuar për një apo një vepër tjetër. Pra që kosa nuk kemi dhe pse ti përgojojmë dhe nuk kemi komente për të bërë. Po përgjithsi duhet të ketë dikush në rast se vendimi i formës prerë. Po tani mos të ecim me supozime tani, sepse po të ecim me supozime i vjetë që është thënë edhe fjala e fundit. Po jo, në momentin që do jepet vendimi i gjykatës i formës prerë, atëherë han kohë për të diskutuar, ne jemi këtu, do na ftoni sërish dhe do japim në opinionet tona. E qartë, mirë. Faleminderit zotë Qefalia që ishit me ne. Faleminderit juve. Ishim me deputetin e Partisë Socialiste, i cili na është bashkuar në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të gjitha zhvillimet e asaj që ka ndodhur pra ditën e sotme në Komisionin e Ligjeve, por jo vetëm.